Dita e sotme shënoi fillimin e nisjes zyrtare të fushatës elektorale për zgjedhjet e 11 majit. Partia Socialiste ka zgjedhur shtaçel ditën e shtunë zyrtarisht fushatën. Për këtë të premte, bëri prezantimin e të gjitha kandidateve gra dhe vajza, të cilat do të garojnë në zgjedhjet e 11 majit. Në një komunikim të sinkronizuar me drejtueset lokale nga çdo qark, Partia Socialiste vendosi që mesazhi paraelektoral i kësaj gare të vinte nga Forumi i Gruas, duke vendosur në qendër figurën e femrës shqiptare. Në fjalimin e tij, Rama theksoi se forca më e madhe e Partisë Socialiste janë gratë dhe vajzat e saj, të cilat përbëjnë një mbështetje të pakrahasueshme në terren. Zyrtare zgjedhore nuk mund ta nisnim këtë etapë të fundit drejt finishit të 11 majit, përveç se kështu me gratë dhe vajzat që duke e njohur nga brenda organizimin e Partisë Socialiste, mendoj se meritojnë të quhen me plot gojën komandot e armatës tonë fitimtare në të gjitha qarqet e vendit, të cilat bashkë drejtojnë dhe koordinojnë veprimtaritë e të gjitha njësive të skuadrës, tani më jo vetëm brenda, por dhe jashtë Shqipërisë. Dhe ju falenderoj të gjithave ju këtu në këtë sallë dhe në të gjithë 11 sallet e tjera, dhe përmes jush u çoj një përqafim vllazëror shoqeve, bashkëpunëtorëve tuaja. Me moto Shqipëria është grua, Rama e përshkroi këtë nisje të fushatës si një sinjal për rolin vendimtar që kanë gratë në arritjen e objektivit final të Partisë Socialiste, antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030. Me këtë mesazh të qartë për rolin udhëheqës të grave në këtë fushat, Partia Socialiste shënoi startin e saj elektoral në prag të garës për mandatin e ardhshëm parlamentar.